Le ta bëjmë këtë, ikëse! When the galaxy's attacked by a terrible foe, a true hero needs to find a way to go. Fight against this mysterious threat. Just set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Shkolla atje! Spektrobes! Spektrobes! Somewhere below you a fossil lies, and the voice of my master can cause it to fly. Spektrobes! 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 I'm not so blind. I'm the voice fighting in battle to save the galaxy. Përgatitu një përbëdim. Zotëri ka pasur gorgulla në çdo planet i njohur në rajonin Nana. Ne po bëjmë më të mirën për çfarosur zvarritësit. Kuptoj. Bëni shumë kujdes ndërkohë që afroheni me ta. Kuptova. Do të raportojmë komandant. Autopiloti plotësisht i aktivizuar. Nuk e kuptoj pse po merr kaq gjatë për të analizuar atë kub. Ai ka mbaruar me analizat. Ai po mblet makinerinë e re duke u bazuar te kloni me blu tani. Mendoj që të shkoj dhe t'i hedh një sy. Rolandi, ti duhet të bëhesh më serioz dhe të mësosh pajisjet e forcave speciale. Xhina, ti më njeh mua. Unë mësoj gjatë luftimit. Po vërtet? Unë them që ti mësove shumicën e gjërave në shkollën e goditjeve të Renda. Zvarritës si të dha një leksion të mirë betejën e fundit. Aldos. Kjo quhet një makineri për futjen e kartave. Merre prizmën dhe vendose këtu tani. Në rregull. Është një kartë. Kjo makineri është programuar me teknologji antike të sofistikuar. Nëse kodi programuar në kartë dëshifrohet, përmbajtja e saj mund të zbulohet. A? Çfarë është kjo? Pse nuk më lë mua të kujdesem për këtë? Roland, unë kam diçka tjetër që ti duhet ta shohësh. Shko shiko ku ma inu në inkubator. Provo të krisësh mbrojtësen. Aha. Wow! Shkolla e goditjeve të Renda. Të keqi komandanti harroi të jepte helmetin speciale për këtë rast.